Zarnio Larika, hajde një një minutë. Më dëgjoj. Arjola, po flasë që punë dërprejtë. Po që kemë i rovë. Po flasë më motër. Po hitë një ide të votoj. Sbarova, më motër. Sbarova, po flasë më djallë. Po se s'po në alimë në gjumë e farë se kjo. Si mund të presë kjo që të marosh ti? S'kem ka. Ti nuk më letë mbaroja unë. Si mund të presë kjo të marosh ti? Oje taime, që të këfylli, që të këzjarri, jenë pikpytis, është qësja që ajo gjëtë për cilët të tamam. Oke. Ku të bësh pyllin këto? Për e matë ku janë palma, do ullim e me i cëtë, do bëmi pjesë. E një tek pëm, do shkëbeni pyllin i dhe. Dhe ta ke fuqino, se ka fuqino, ta shikoj atë shikoj unë, burë. Qa, ka që shumë e tjeshtë. Po mundet ju bush më një caj njerëzë që nuk e ka fuqin, ta shikoj. Për cilën Roza, se ti e grupin, ti e zjo dhe grupin, ti e zjo dhe grupin. A do votojmë dy ide dhe zgjedhim njërën se s'mundë. Jo, Lali, Lali, dëgjo, unë do vise me kost edhe do pim kafe dhe them, ej. Butoni o shtyp, ju keni mundësin të ndishni për pak një qaste, një gjarjet nga dhoma e parë. Ajde, ajde, ajde! Interesante! Qa bëhet? Interesante! Ka i herë! Ua, ua! Uuu, sa që! Ka në morë dhe qenë, më shumë! Bravo! Shtë të gjojmë? O, Igo Gracian, o, Gracian! Shumë të sa i mojë u këtë ashtë ashtë. O, pa, fleja të duhe. Në tek se sa i bugur është a i me i. Pa, sa i bugur bërë. Sa i bugur është a i. Shumë i bugur është. U për bugur e të jo. O, zotë, sa bugur. Shiko po e të më qënë. A qënë, që bojnë mërë, që bojnë mërë. Hajde, du të të. Hajde, brita me i në hejti, ma. Brita me i në hejti. Do vdes, do vdes! Super gjë! O, zatë bukur! Ka që? Samir! Edhe unë du! Po, edhe unë! Mirë që së... Së kapësat që të të nëmë ta! Së qeka më mirë me gjeni shkollit gjithu! Pa, më në... Qeka më mirë... Më mirë trish me kapësat se sa më njerëzit!